Ministri i Arsimit dhe Shkencës Abdyla Qima Demi në një prononcim për mediat mohon se ka premtuar heqjen e provimit shtetëror. Ai nuk ka dashur të flasë rreth përmbajtjes së konceptit apo ligjit të ri për arsim të lartë. T'ja lëm grupeve punuese konceptin, sepse ki koncept do t'jetë i përbashkët dhe do t'jetë koncept në cilin do t'bazohet ligji i ri për arsimin e lartë. Nuk kemi dhënë asë një premtim dhe në këtë fasë edhe njëre përsëris nuk është mirë të flasim për përmbajtje të konceptit ose përmbajtje të ligjit të ri për arsimin e lartë. Ministri i Arsimit Abdulaqim Ademi deklaroi se nxënësit nga Kumanova, të cilët ditë më parë protestuan kundër lëndës së matematikës si pjesë e provimit shtetëror, janë të dezinformuar. Bëhet fjalë për provim të maturës shtetërore, jo për provim të notimit ekstern. Lënda e matematikës do të jetë obliguese nga ky vit dhe kjo është përparësi dhe është mirë për vetë nxënësit dhe për sistemin arsimor në Republikën e Maqedonisë. Këto komente, Ministri për Arsim dhe Shkencë, Abdulaqim Ademi, i bëri gjatë ndarjes së parë të çmimeve nxënësi më i mirë i drejtimit profesional lider.